teksa kanë nisur diskutimet për skemat e reja të përllogaritjes së pensioneve, le të shohim në detaj se sa merr çdo muaj një pensionist në Shqipëri sipas kategorive të mposhtme. Duke u bazuar në të dhënat e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, pensioni mesatar në vendin ton arrin mbi 15.000 lekë, ndërsa pensioni në qytet arrin në vlerën e mbi 18.000 lekëve, dhe pensioni i fshatit ka vlerën e mbi 10.000 lekëve. Nëse shohim në mënyrë të detajuar raportin kontribues pensionistë në Shqipëri, siç vjet re nga viti 2020 deri në 2023, këto janë shifrat zyrtare që variojnë me mbi 747.000 kontribues në 2020-ën deri në mbi 826.000 në vitin 2023. Ndërsa numri pensionistëve në 2020-ën rezultonte mbi 668.000, ky numër në 2023, sipas shifrave zyrtare, ishte me rreth 705.000. Ndërsa referuar të dhënave të Ministrisë së Financave, të ardhurat nga kontributet shoqërore kanë ardhur gjithnjë me rritje nga vitit 2021 deri në 2024-ën. Përkatësisht në 2021-shin rezultuan 94.9 miliard lek, 105.6 miliard lek në 2022-shin, ndërsa në 2023-shin arritën në shifrat e 124.6 miliard lekve dhe gjatë këti viti në 136 miliard lek.